Zëvendës sekretari amerikane për Europën dhe Euroazin, Victoria Nuland, do të vizitojë Shqipërinë ku do takohet me zyrtarë të lartë të qeverisë. Lajmi për vizitën e saj është konfirmuar nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Kreu i shtetit shqiptar miraton simbolet e institucionit të presidentit të Republikës në përfundim të procedurave për idejimin, modelimin dhe realizimin e simboleve të institucionit të presidentit të Republikës dhe të dekoratave të titujve të nderit që jepen nga presidenti i Republikës Shqipërisë. Simbolet e miratuara janë flamuri, logoja dhe dekorata Nën Tereza. PDIU, pjesë e opozitës, thyen bojkotin duke sjellë në Komisionin e Reformës Territoriale propozimet e saj. Ne mbështesim nevojën e krijimit të dy komunave minoritare në Vurg dhe Dropull, po ashtu siç kanë deklaruar të gjitha forcat politike. Bashkia e Konispolit, komuna Markat dhe Xhar, duhet me dohemos të krijojë një bashki të re më vete atë të Konispolit, në mënyrë që të mundësohet administrimi i kësaj zone dhe funksionaliteti i saj si dhe të gjitha kriteret e tjera, u shpreh Ardit Bido, sekretari për marrëdhëniet me publikun në PDIU. Një person është gjetur i mbytur në lumin e Dunavecit. Ngjarja ka ndodhur mëngjesin e së premtes, ku shtetasi Acenolli 64 vjeç është gjetur i mbytur. Sipas familjarëve, 64 vjeçari banues në fshatin Vashtmi në orët e vona të natës është larguar nga shtëpia për të peshkuar dhe nuk u kthye më. Ministri i Drejtësisë Nasip Naço deklaron se situata në Këshillin e Lartë të Drejtësisë nxori si domosdoshmëri marrjen e masave urgjente në këtë sistem. Ministri i Drejtësisë, që e cilësoi si akt pa precedent rezultatin 12-1 në KLD në favor të pasurisë së dyshimit dhe të pajustifikuar të gjyqtarëve, deklaroi se zbatimi i ligjit antimafia duhet të zgjerohet. Kryeministri Rama dhe ministri Panariti kanë marrë pjesë në themelimin e zyrave të agjencisë për zhvillimin bujqësor. Sipas ministrit, ky projekt sjell një angazhim të fondeve dhe do të sjellë një lidhje mes prodhimeve bujqësore dhe eksporteve. Nga ana tjetër, kryeministri Rama theksoi se është përgatitur kuadri ligjor për përfitjen e sa më shumë fondeve. Muaji Ramazanit boshatis plazhin e Durrësit. Operatorët turistik deklaruan se hotelet dhe lokalet punojnë me 20% të kapacitetit të tyre. Gjatë 10 ditësh të parë të korrikut, ka një ulje drastike të frekuentuesve të plazhit më të madh në vend, i cili prej vitesh është bërë destinacioni edhe i pushuesve nga Kosova, i shqiptarëve dhe të Maqedonisë. Një helikopter i policisë së Maqedonisë është rrëzuar në orët e vona të ditës së njëjtë në Strumicë. Mësohet se 4 personat që ndodheshin në bord kanë mbetur të vdekur. Helikopteri, i cili po transportonte pjesëtarë të policisë kufitare, është përplasur me një antenë të radios maqedonase me një gjatësi mbi 100 metra. Organizata ndërkombëtare për të drejtat e njeriut Amnesty International ka thënë se qindra njerëz janë rrëmbyer në lindje të Ukrainës gjatë 3 muajve të fundit, shumica nga separatistët pro-rus dhe se shumica e viktimave janë torturuar. Denis Krivoshev, zëvendës drejtor për Europën dhe Azinë Qendrore pranë Amnesty International, ka thënë se pjesa më e madhe e rrëmbimeve janë duke u bërë nga separatistët e armatosur. Diego Armando Maradona në intervistë deklaroi se të mposhtësh Gjermani nuk është e pamundur. Argentina e tij do të përballet në finalen e madhe të Brazil 2014 me pancerat që mbrëmjen e të martës shkatëruan Selecaon me shifrat e thella 7-1.